Sot në grupin ton, përshëndet me Vargjet e krijuar nga Nikolin Bujaj, të gjithë të pranishmit në Sofër dhe Kelmendit kurdo që janë. Para jush, Anjeza Mitaj. O Kelmendit plot me vlera, Sofra shtrut e hapur dera. E ke pas tradit mot mas modit, Sofra e mikut dhe zotit. Sofra e nerës e bujaris, Sofra e besës e burnis. Sofra e vlerës në këtë vend, gjendet vetëm në Kelmend. Kelmendi me kange vale, po i qënë kam fusha e male. I bje lahutës e qiftelis, jemi nderi i mbarë shqiptaris. Sofra e Kelmendit pjot merita, rrujmë qubletat me tradita. Si në kurbet ashtu në Shqipni, e kem rrujt pjot dashuri. Kem një grupë që na japi knasi, marin shmime kudo në Shqipni. Janë gjithmonë ata në kryet venit, Grupi Jehona e Kelmendit. Unë tash po e mbyllim përshkrimin, deri në fund botës qojurimin. Ju urojmë rratë parë, u bashkoshim adhëtarë. Ju urojmë plot harmoni, gëzuar krishtlindje dhe vitin e rinë.